Dy autobus dhe një furgon me shqiptar që vinin nga Italia u bllokuan mbrëmjen e të martës në kufirin mes Kroacisë dhe Malit të Zi. Ata u lejuan që të udhëtojnë drejt pikës kufitare të Muriçanit vetëm pas disa negociatave me palë shqiptare. Për gjatë kalimit udhëtarët u shoqëruan nga policia malazeze, ndërsa nuk u lejuan që të bënin asnjë ndales në territorin e shtetit fqinj. Pas mbritjes së Muriçan, të gjithë pasagjerët u nënshtruan kontrolleve të imtësishme me termometra lazer, ndërsa u urdhëruan nga autoritetet që të vetë karantinohen në shtëpitë e tyre për 14 ditë. Po i porosisim dhe po i njoftojmë të gjithë qytetarët që lëvizin, kryesisht ata që vinë me mjete transportit masiv, që të vetë karantinohen, pra të qëndrojnë në shtëpitë e tyre për afatin që Ministria e Shëndetësisë tashmë e ka bërë me dije dhe e dinë që të gjithë. Qofse këta qytetarë nuk vetë karantinohen dhe dalin, konstatohen nga shërbimet e policisë, në bashkëpunim po prapë me shërbimet e shëndetësisë, ne do vendosim gjobë. Pas përfundimit të procedurave, ata u shoqëruan drejt Tiranës nga uniformat blu. Ndërkohë në pikën kufitare të Kapshticës ka rënë fluksi lëvizjeve. Në 24 orët e fundit në këtë pikë kanë hyrë rreth 1700 shtetas. Sipas autoriteteve, të gjithë këta persona janë nënshtruar kontrolleve, por asnjëri prej tyre nuk ka rezultuar të ketë qenë i dyshuar me koronavirus. Kontrollet të shumta po kryhen edhe në pikën kufitare të Qafthanës, si dhe në atë të Kakavijës.